Kasem Halili ka lindur në vitin 1952 në Mill. Është i biri Musës dhe nënës Haka. Nga 6 fëmijët, kësht fëmiu më i vogël. Një vëllai ka vdekur në moshë 3. Ai mësimin e ciklit të ulët e krau me sukses të shkëlqyeshëm për të vazhduar gjithnjë me të njëjtin sukses edhe në ciklin e lartë, të cilin e krau në 4 kohë. Kasemi rrjedh nga një familje fshatare të ndeshme që krye kput janë marrë me bujqësi si burim të vetëm për jetesë. Edhe pse po thuaj të izoluar nga bota pa infrastruktur rrugore, pritërit e ti kanë pas një vizion të qartë për shkollimin e fëmijëve, ndaj edhe djalin e tyre e dërgojnë në shkollë për t'u arsimuar. Kasemin e regjistrojnë në shkollën normale Miladin Popovic në Prishtinë, ku dallohet si nxënës jo vetëm i rregullt e i sjellshëm, por edhe si njëri ndër nxënësit më të mirë të shkollës, të cilit për shkak të suksesit të shkëlqyeshëm i mundësohet që shkollën 5-vjeçare ta kryejnë për 4 vite. Kështu Kasemi regjistrohet në vitin 1967-68 dhe diplomon në vitin shkollor 1970-71. I ecëm gjithnjë për dituri, regjistrohet në Akademin Pedagogjike në Prizren, por në të njëjtën kohë edhe i mundësohet punësimi në vendindje. Fillimisht, ka punuar në shkollën e krythës e të katërkollës. Ritmin e punës janë ndërpreu shkuarja në shërbimin ushtarak. Miqtë të dashur të emisionit Portreti, përshëndetje dhe mirë se takohemi edhe me një tjetër emision, me një tjetër protagonist. Kësaj radhe jemi fokusuar në anë të Malit, pikërisht jemi në Mill, tek një familje e cila ka një biografi të themi shumë të bueshme. Nga ky konak është edhe një mësues veteran i cili akoma punon dhe ka një përvojë të gjatë në arsim, plot 40 vite, pak edhe më shumë se 40 vite. Bëhet fjalë për Kasem Halilin. Jam shumë e sigurt që shumica nga ju e keni pasur edhe mësues, por sot nga ai do të dëgjojmë biografinë e tij jetësore, por edhe të veprimtarisë. Përshëndetje. Mirë se keni ardhur. Ju përshëndes, ju si stafin e TVT UTS, përshëndes si qusë të TVT UTS, për njerit mëse ende janë të i punu, përshëndes në zënësit edhe punëtorët e shkollës Bedri Elizave. Zotri Halili, falënderi shumë që pranuat të bëni pjesë e këti emisioni, edhe pse jeni diku në prag të pensionit, jeni akoma aktiv në shkollë. Në bisedën para prake tha që keni mbi 40 vite përvojë në arsim. Dhe nga ky fakt shpresoj që keni me pas çfarë të shpalosni para televizionistëve tan. Fillimisht, si me çdo tjetër bashkëbisedues, të shohim se kush është Kasem Halili, ku ka lindë, ku është rritë, kush janë prindërit, nga çfarë familje rrjedh. Faleminderit edhe njëherë. Lind kam tonë në fshatin Mill, në mbajtjen e Malit Lipoja. Kam lind me 4 pestit 1952 në Mill. Prindërit e mi janë marrë me bujqësi dhe blegtori, po jo blegtori diçka të madhe, por sa për nevojat e veta. Kështu që të punësum, nuk kanë gjenë dera vonë, dera vlaj, kur ishë punësu, i cili edhe një herën edhe më ka shkollu me gjithë babë. Shkollën fillore e kam kryer në Mill. Klasën e parë, dytën, klasën e tretë dhe klasën e katërt. Mësuesi im i parë ka qenë Sarnes Radini, i ndjeri. E kam respektu shumë, ku një herit edhe kam punu me te, bashkë, e ai më diktoj që nuk më ishëm i tha nemen, më diktoj tha, na tha punu më tha bashkësh, edhe më ndë fillohë më i tha nemen, salë.
pse, i thoshe mësus edhe on. Mësus punoshe on, mësus aj, i thoshe mësus. Ishte ai respekti. Pa, kishe respekt shumë ndaj ti. Mas shkollës në mirë, kam vazhdu në kryth, tase në pest. Kujtësar, Shacir Dorakun. Mas e kam kry klasë në pest, kem shku në katër kohë. Në klasën e gjasht, kujtëstar im ka qenë Sadik Shaba. Në klasën e shtat, kujtëstar im ka qenë Haxhi Taipi. Kurse në klasën e tet, kujtëstar im ka qenë Bajri Brisku. Mas e kam kry shkollën fillore, prindrit e mi, baba, nana, motrat i kam pas të martume, edhe vlaj, kishin ju bundet. Ju e një fëmijë më i vogël. Unë jam, ashtu është. Sa fëmijë këni qenë në familje? Në familje këna qenë gjasht. Tri motra, një vla në ka vdek, i vogël, edhe dë jena gjallë, unë jam më i vogël. Mm-hmm. Prindrit e mi kishin dëshirë që me vazhdu shkollën ma gjatë, edhe vlaj. Por, me të në drejten, me qka? Baba nuk punonte, nana nuk punonte. Jashtu ishtë gjithë, edhe më kanë qunë në Prishtinë. Këtu, në fillimin e ciklin e urë, rruga ka qenë shumë e vështirë për mund kalu. Ska pas rrugë me makina, s'kur gjave, shka. Mirë për me shku në katër kohë dhe ishte në diku një orë gjysë, edhe më njëtë një orë gjysë, kam. Ka qenë vetëm rrugë baktish. Shpesh herë, për i katër kohë dhe t'jena njëtë dhe kena dalë të kula ka drashe, se nuk mëshim me kalusheje. A që fshirë ishte që... Ju fëmi të vegjer... Në të vegjer... Do shta pa një veshmatje... Ashto... Të përshtatshme... Ashto... Edhe u deshte të kula kadracet me shku me kalushin që me ardhë për sëri me ardhë në mirë, në shpi. Ma në si thash, ishin të flakt me në që në vazhdimin e shkollës, mirë po në kishe me të kazu drejtin prej ditës parë, mësus, më duke të emën shumë i mirë. Se në atë kohë, mësus edhe mjekë, nuk kena ditë atyre që ka janë tjerë. Mu më ka përqy që është në klasë të parë, atë 2, 3, 4, në kë titull. Edhe, baba më qaj në Prishtinë, kena shku në shkollë normale, Miladin Popovic, e ka pasë emrin atyre, ajo s'gjatë të 5 vjetë, shkollë normale. Kena pas prej imprenus. Nga gjuha amtare, nga matematika, edhe nga edukata muzike. Nga matematika, kur kena hyp në komision, për me dhanë provimin pranus, i ka shru detyre në tabel profesori edhe në ka thanë kush ishtë primalit zi, jena që tre vetë. Kush ishi tre vetë? Kam qenë on, ka qenë një hane gjokaj për i tuzit edhe gjeto i vezaj po ashtu për i tuzit. Më thëtë detyra të rrethet nuk vlenë për juve të malit zi. Pse? Nuk e kena pas në plan me ekuacione me dytë panjohura. Edhe, na jep një detyrë tjetër. Kja vlenë vetëm për juve. Edhe unë me të tregu drejten u zgjohë në kamë dhe i thash, shok presor, edhe pse nuk i kene mësu, unë i di. Më s'ka dhe në thamësim Gjevdet Holli, po i thash, e di i tha. Pse neve, një muj pa përfundu klasët teta, në ka ushtru nga matematika, edhe po mirë më tha, ndesh punoje një ndesh tjetën, si ta kesh ma letë. Edhe unë e punova dhe u prëndume. I dhash projimet.
Do të thotë ka pas kjo shkollë shumë kriterium edhe keni qenë shumë të përgatitur. Ashtu, ashtu. Edhe mandej kam shku në klasë të parë në vitin 1967-68 vitin shkollore kam fjallën. Mirë po në shkollën fillore kishim mësu gjuhën ruse. Atje nuk ishte nxënës për me vazhdu gjuhën ruse. Edhe në mlodhe neve në një paralele në thatën ju do të mësoni gjuhën anglese. Unë përsëri i thash që unë nuk di kur gjatë gjuhën anglese, s'kam mësu gjuhën anglese. Tha prej as derën të zhërko as do të mësoni këto, prej fillimi. Edhe kena fillu me gjuhën anglese, 5 vite. Përfundoj viti i parë me sukses kërcyshëm. Sa shpesh vishin në shtëpime, qëse kanë qenë ato barierat e rrugës edhe financave sigurisht? Në kena arë 2 herë në vitë. Në gjithë vitorin e parë edhe në fund vitit. Qa ishë vikendi atë e në s'kena ditë. Edhe mora edhe se dhurat një libër si nxënës i shkëlqyeshëm nga këshilli i profesorëve të shkollës normale, Miladin Popovic. Shkolla në klasën e dytë, përsëri i shkëlqyeshëm, klasën e tretë, po ashtu i shkëlqyeshëm, klasën e katërt, gjithashtu i shkëlqyeshëm, si nxënës. Pak për përfundu viti i 4 i shkollës normale, kujdestari Zeqeli Islami, ka qenë profesor i gjuhës angleze, ta kam pas kujdestar, dhe të kasem mu përgadit dhe me dhanë vitin e 5 tashme njëherë. Shok profesor i kam thanë, mase ka punë. Nuk ka punësh, këshillit ka prëndu, ti duesh mu përgadit edhe me dhanë projime. Unë të shmypi një farë frigët në të kazu drejtë, se aty nuk është pak punë, duhet shumë punë. Ju në shtrua dhe klasës 5, lëndëve, disa profesorë të cilët në kishin dhanë që është klasës parë, para komisionit, që ishte Ditar Qamili, drejtar i shkollës normale, edhe ishte aty si komision. Shumë i ca profesorë e thote që unë nuk kam qa me pytë këtë kandidat. Ju nëse keni urnë një pytë në, edhe unë janë a 5. Ju thote në nërsytë komision, pa më pytësh, disa. Unë nuk bon shëza, që me bon. Në kishim edhe pak frikë, atëherë, a? Kështu që edhe ashtë klasën e 5. Do të thotë për një vit, kemi kërë 2 vite. Në vitin 1971 kam përfundu, a ishtë dashë në vitin 1972. Si e një ndi në atë momente? Në atë moment... E është një privilegj, po është një sukses shumë i madh. Shë që, po po ata ditë nuk klehen ma. Ata ditë nuk klehen, se ke lanë shvesnin atje, ke lanë një tjetër, kur vite fundi vitit, sidomos klasës 5, dilqen në rrugët e qytetit, ose ka qenë shumë larë për qytetit shkolla, por në rrugët e gërmis, të i kënu, të i lujt, të i këcy, por, unë e kreva, si e kreva. Tërsh, u deshte me lanë provimit të diplomës. E morën psikologi temen, përgaditja fëmis për nisi në shkollë, në gujtoha si sa tema, nga Fetina Sufi, i Macedonis ka qenë profesor. Orën praktike kam majtë në shkollën fillore Branislav Nushiq. Edhe, kur ka fillu viti 5, profesorët e mi që më kanë dhanë, kur kanë shku në klasë teme, kanë thanë që kësë më lili diplomoj. Ata të gjithëm që unë kam, kanë rrash plakët, si na ikohe, pse kaqë më shpejte, mirë po koha e banit vete. U ktheva
shtëpi. Edhe pse, neve në kanë dashë njëtë malë lezime, for drejten, profesor, ishte një farë profesorit i matematikës, Rërdi Kastrati, u regjistroj thotë, unë në fakultet, edhe më në luju këto, Bilal Ala, unë, shumë e shumë të tjerë. Da, që gjithë që e krybe. Ju atëherë vetë jeni financuar, apo keni pasur bursa? Ja, jo, baba dhe vlaj. Mm-hmm. Vlaj, ja, jo, bursë kam pasë, kur gjanë, vetëm me, mm-hmm. Me djersen e babës. Kur erda në shtëpi, erda në kohën kur përfundote viti shkollor të në katër kohën. Mm-hmm. Dikon në maj, mirë po s'kishin kur me marë, se vendim nuk isha atëherë. Edhe pse punova pak para artis këtu. Po. Erda dhe shkova dhe punu. Punova në dikujna. Një muaj balaja, e kërkova më shku ushtarë, vetë. Shkova ushtarë, kam dhe 14 muaj, në bilegje. Masi e kam kry shërbimin ushtarak, se thash për para kam erë në kohën e përfundimit vitit shkollor, kam shku jam drejtu në hotelerin Albatros, ku në atë kohë ishte drejtor Filipi, dhe mund prenaj me punu. Si magazinier, punova diku një 3 muaj gjysë aty. Ishte knasi edhe ati me punu. Por, kur u hap viti i ri shkollor, me një nanor, 1973, fillova punës që edhe sot punoj. Punën pa ndërprerje ja filloi me 1973 dhe pikërisht në fshatin Megjureç, ku punoi 2 vite në gjuhën serbe, larg vendit të banimit dhe në kushte të jetë të vështira. Udhtonte çdo ditë në 2 drejtime, me nga 3 ore gjysmë, shpesh i lakur dhe i mërdhitur. Më pas vazhdoi punën në kravar dhe rashtish. Ishte kjo shprehi e fituar dhe e përcjellur vit pas viti për transferimin e mësimdhënësve prej fshatit në një fshat tjetër. Në vitin 1975, mësues Kasemi filloi punën në fshatin e lindjes, ku punon edhe sot. Aty është punësuar edhe bashortja ti Fia, e cila është kujdesur për mirëmbajtjen e shkollës. Ajo para 3 viteve në një mosh relativisht të re, nuk i rezistoi sëmundjes së rëndë. Ky çift nuk pati fatin të kenë trashëgimtar, por gjurmet që lën pas janë të dukshme për vendin, vendasit dhe gjeneratat e shumta që përcolli, pasi ai tashmë shumë se 40 vite është në marrëdhënie pune. Ju kujtohet dita e parë kur keni dalë para nxënësve? Sigurisht është një moment që nuk harrohet kur. Si ndihet? Ndihet njeriu, nëse i përgatitur mirë, nuk ndihet edhe shumë keq. Por nëse sada kudo e ka vetën, e ka pak vetën. Pse del para nxënësve, por sidomos ne kemi punuar më tepër tash me ciklin e ulët. Nga natyra është një njeri shumë i qetë, stabil, një mësues model, me cilësi të mira dhe virtyte njerëzore. Gjithnjë në rend të parë ka pasur nxënësit, pasi ai këtë profesion e ka zgjedhur nga dëshira flakët, duke pasur idol mësuesin e tij të parë, Sal Nasradinin. Në shkollën e Millës, ku ai shërben, mban mend numër shumë të madh nxënësish. Mërgimi ka ndikuar shumë si në të gjitha vendet tjera në Malë të Zi, ku jetojnë shqiptarët, të bije numri nxënësve.
Tash për tash në shkollën e Millës janë gjithsej prej klasës parë deri në klasën e 4 25 nxënës. Dy mësuesa jena edhe një pastruese. Mirë po, në vitin 79-80 numri nxënësve ka qenë shumë i madh. Unë si mësues kam pas me klasë kombinume, kam pas 31 nxënës vetë. Mësuesi tjetër ka pas diku nga 27-8 edhe ai, diku ka qenë numri i nxënësve rreth 50 sa. Por kjo rëmjet e shkrejt e ka bën, kanë ikë njerëzit, kanë mërgu në për shtetet e Evropës, në Amerikë, por shumica dhe në qytet. Në qytet, në qytet. Tu, në Millë, kam fillu në vitin 1975-76, pse para kësaj unë punova në Gjireç, në fshatin në Gjireç, 2 vite. Sepse atëherë ishte edhe ajo metoda që mësuesit të shkojnë atje ku është nevoja. Më larg ku është nevoja, ashtu. Dhe në vitin shkollor 73-74, 74 dhe 75 punova në Gjireç. Kuptohet? Keni ulltu, si ka qenë? Ulltu kam, rrugës ka pas, kam. Priktuar me Gjireç? Priktuar me Gjireç, kam. Sa kilometra në priktuar? Me kilometra nuk më më thanë sakten, por si pas orë, si kam ba me shku, rrëth 1:30 dhe 1:40 me ecë normal. Me shku edhe më ardhë. Do të thotë diku rrëth 3:30 ju i keni hup në rrugës? Ashtu. Ashtu është, me shku edhe më ardhë, ultimin. Atje, mësimi u zhvillote në gjuhën serbokroate. Pak a shumë, ishim përgatitur, por gjuhën, por pak me vështirësi e kishim, a? Por se si shkollë normale, e kena pas detyrume edhe gjuhën serbe, ashtu që kena mësu diçka, dhe unë mui me thanë që shkolla normale ka qenë shumë si shkollë e përgatitur, ka përgatit në lancën në të kohë. Në kohët e përparshme, përpara, drejtori i shkollës nuk ka mujt me qenë kushda. Drejtori i shkollës ishte zgjellë nëse ke pas shkolla normale të kryme. Po dhe nëse ke pas fakultetin, nuk e arë në konsiderim me qenë drejtori. Do të thotë aqë ka qenë... Aqë ka qenë shkolla normale. Me famë. Po. Mirë, po tash kohët e fundit tash dihet. Se si zgjidhet drejtori, kush e zgjidhet. Si zgjidhet drejtori. Po. Nuk do më hip në të punë si zgjidhet. Masi... Në vitin 1975-76 tash kam erë në Millë. Kohë sot punojnë. Sa ishtë knajsi të punosh në fshatin e vetë, në vendin e vetë, në vendin ku qdo herë në rrugë i takon ato fëmi? Sa ishtë knajsi të punosh në fëmi? Knajsi ishtë, me punu edhe në fshatin e vetë, edhe sidomos me nxënës, me gjenerata të reja, se aty marrin shkrimbezimin fillestar, duhet me punu shumë, por me fitu në është a pak. E kam fjallin të diduria. Jo, në të ardhët personale, nuk dole me hypa të. Të punas si mësus, është një punë shumë e madhe. Punë fisnike mund duket. Unë kam pas vëllënet gjithmonë me punu, endë sëtë në këtë mësë kam vëllënet me punu. Por kote të bëjnë vetën. Viti më i vështirë, edhe pse kam udhëtuar në Gjireç, viti më i vështirë ka qenë viti 2005. Pse? Në atë kohë, në vitin 2005, fillova mësimin, mirë po, hasme me një nxënës në mosmarrveshje. Dhe unë që është i detyru me lanë vendin e punës, edhe kam shku në Sukovinë. Jam lu drejtorisë, drejtoria më ka leju edhe më ka thënë kur dush, unë të klej ty prep në Millë.
E kam thënë, për një këtë vjetë, du me vazhdu një atje në Sugubin, edhe ashtë të kaqja. Përveç misionit të ti se mësues, a i në kohën e monizmit, ka qenë i angazhuar edhe politikisht, ku ka pasur edhe postet të larta në partin komuniste. Për ndryshe, ka qenë edhe shumë aktiv në bashkësin lokale, sidomos në kohën e tërmetit katastrofal të vitit 1979. Në atë kohë, ka marrë edhe medalje mirënjohje për angazhimin e tij në ndihmesën që ka bërë banorëve të Treve Sanës e Malit. Për ndryshe, mësues Kasemi ka edhe shumë mirënjohje tjera si mësues i denjë dhe i përkushtuar profesionit të tij. Në vitin 79, kur ra tërmeti, pas më aprilit, na formuan shtabin në bashkinë e vendit, edhe aty erdhe një ekip nga Macedonia, se ata kishin një përvojë, se tërmeti në Macedoni kishte ra dikon në pak ma herët, se këtu kishin një farë përvojë, dhe erdhen si komision. Detyrës nuk i kam ikë, me sa kam mujtë. Edhe më kanë caktu me atë komision me shku në fshatin Kaliman. Uf, ka qenë një fshat i cili ka hutë. Ka hutë. Edhe jena njitë, kam. I kena gjithë banor të ati i fshatit në një në qadra, por tanë striksu, se e shishin tokën që levisë. Në rrugës të unjit, kërsit të toka, rrënd, u hap të toka, dolme në maje. Kur dolme në maje, më thojnë ata, që kishe bon, tha, me në pazon, tha, ne, që ishtë hap toka, me në pazon më rrënd, që me bon, aty më ne, të e që të vindi vëshme në gjerë. Njani më thëtë tjara, tha. Unë tha, kam tha me vetin, tha, unë kishe vra vetin. Mas më le, tha. Po, ka që kohë në të flirë, kanë qënë. Dhe ku i gjeta të banorë? Me qënë se po flasim pak, është një rëfim interesant. E dim që ato banorë janë strehu dikur, janë ndërtu ato barakët që akoma sot eksistojnë. Ata janë strehu për një kohë të shkur në fshatin Kaliman. Në një barek i kanë qizë atje, qadrat edhe të anë aty. Ma vonë i kanë ullë në Kryth, të shkolla Kryth. E mandej komuna ju kanë ndërtu barakët në katër kohë, që edhe sot ekzistojnë atë barakët. Ka pas viktima atëherë në Kaliman? Në Kaliman ka qenë vetëm një gru, edhe ka dalë herët me shku me mledhë me marë qefë për edha. Aja ka pas rëzik, ka zanë në gurt edhe ka vdikë. Jo shtëpia, po dhe të jashtë? Jashtë. Prej shtëpijës nuk kanë zanë kërke. Qarë kishi vequar nga të themi, gjitha jo përvoj në arsim, sigurisht që sa është krenësi, ju vete përmendet një rast që ka qenë një mosmarveshje me një nxënës. Qarë kishi vequar nga puna 20 vjeçara? Cila ka qenë jo krenësia ma madhe që keni përjetu në karjerën tuaj? Tanda vitet kanë qenë mira. Gjeneratët e mira. Gjeneratët kanë qenë dhe të mira. Ka shumë që janë profesore, që kanë dalë nga durët e mija, inxinjera, mjek, mandej, edhe profesioneve të ndryshme. Nga profesorët me të cekë i Fatmir Jahe, i cili jetë në gjimnaz, matematikë. Nga profesioni inxinjer mund të cekë i Nasser Halilin. Nga dentiste mund të cekë i Ardiane Nikaj, Zagovic, tash. E shumë e shumë të tjerë. Pas ti nëmëraj se nërës të diku i rrinë kështë për përmëndu. Keni edhe mjek, shumë tjerë. Po, ka dhe mjek, ka dhe mjek shumë të tjerë. Ashtë një fshat i cili, po thuaj se, mbizotron me punëtor të shëndetësis. Po,
Po, ka shumë punëtor, por janë duke u larguar nga fshati. Ky fshat dikur ka pasur 56 shtëpi. Sa këtu vërehet mërgimi? Mërgimi të vlerë vërehet shumë i shpejt. Do të dita ditës? Dita ditës veçiken. Nëse nuk mundën për Amerika, por diko tjetër, vazhdojnë në qen, apo në ndaj vend tjetër. Si e shihni ju perspektivën e rinis të themi këtu në anë të malit? Pse gjithë kjo boshaktisje e vendit? Rinia është pa punë, tash për tash. Tash, ose nuk kujdesohen vetë për punë, apo nuk ka punë, atë nuk më i me ditë krejtë saktë. Por edhe të shkoshet për nash të privatniku dhe mas mërë rogën të shka, ose mas të paguajnë kontribute, ishte kote laja. Shumë prej nash ka që ka punu për lëve 10 vite, 15 vite të privatniku dhe nuk ka asnjë kontribut pagu. Mi pra 10-15 vite janë shumë ko, me të hukat. Pra ndaj një të rritë janë detyrum të mërgohen për jashtë. Më intereson si i keni pasur raportet me kolegët të tu? Me kolegët unë i kam pas kritë se shmirë. Kena, kur kena ba dhe një shetitje, e kena ba të zjesë bashko, se shkolla Mills ishtë paralide shpërndam e shkollës katërkollës. Në fillim ishtë nën paralide shpërndame shkollës Bedri Lizaga. Nën paralele. E ta një sa janë? Ta është janë 8. Do me thonë në gjërje që ishë fikë. Nuk kamë. Po ashtu edhe me drejtorën, kam kalu me të gjithë mirë. I kam respektu. Të tregu drejten, i kam respektu. Se ta është përpare mësusin e parë, nuk kam ujtë një thanë emni. Edhe kolekt, edhe drejtorët, unë i kam respektu, edhe i spektaj, ala dhe resat jenë punë. Sa është në nivel të duhur sot arsimi Shqip në Maltësi? Si pas është? Diqa është për gadit. Ishtë për gadit, por me thënë dritën, pak mund si mësu si vjetër, në duken pak tekstet shumë fështira. Jo fështira, po, një tregem apo një vjash kur të përkthehet nga gjuha malazeze në gjuhën shqipe është shumë vështirë edhe për nxënësin se nuk ka rime. Prandaj në vitin 2005 ishim në seminar. Plasim për reformat apo? Për reformë. Me reformë nuk di ç'të them. Nxënësit janë sidomos në përfshatra të shkote e fundit kanë fillu me shku në përshërdhe, por përpara kanë erë drejt, pa përgatitur fare, pa përgatitur, kurse sot pak a shumë vinë përgatitur se shkojnë në përshërdhe, ashtu që disa gjana i kanë të njohëtra, rregullat e shkollës i kanë të njohëtra. Sa i përket të themi tu të mësimi inkluziv? Në qenë se është një dukurit, ta themi, për fatë të keqë, vorehet kohën e fundit që është në rritje numri fëmijëve autik. Keni këtu mësim inkluziv, çfarë ma të fëmijëve? Ka. Të është numrin e sakt të nxënësve të tillë nuk e di, por ka. Ka. Janë në shkollën e kryes. Kena pas edhe ne këto në shkollën e Mills, edhe në përshkollës tjera ka. Kështu që, se pas Ministrisë e Arsimit, nxënësit duhet me viju mësimin me paralel me nxënësit e tjera. E jo në damas. Sa është vështirë ajo të arrihet? Aja e shumë e vështirë. E shumë e vështirë, pse nuk mund të përgatitet. Një fëmijë i tillë nuk mund të përgatitet. Edhe pse e ka në bikësyrësën, si më thanë, edukatorishën, apor të sajnë, tinë, i ka caktu ministria, nëse një është me nevojët posaqme, në të paralele, duhet më shku, ministria ka caktu, duhet më shku punëtorin, vetëm për atë në dëndës.
por me nxënësët të tjerë. Shtu që unë pak e shoa që më rrjet me atë nxënës. Përveç që jeni mësues, të themi mësues veteran, me qëfar jeni marrë? E cila ishte e veprimtari tjetër e juja në jetën tuaj? Keni qenë ndo njerë politikisht i angazhuar? Sa jeni kështu me politikën afër? Në kohën e monizmit, kam qenë edhe delegat në komunë, Turqinit. Kam qenë antar... I cilës parti? I lidhjes komuniste. Kam qenë sekretari partijës. Kam qenë i në bashkinë e vendit, ndër aty të partë edhe unë me ta, që jënë pru vendim se bashkia e vendit ka qenë në atë kohë ka funksionu shumë. Ka funksionu shumë bukur. Por tash, s'ti ko janë. S'ka ma. Kohën e lirë, më duke se më pytë, duke qërë televizorin, lexaj, dalë pak në për ara kështu dhe njëherë, kështu që kohë e mishë kështu. 4 vite që të themi ju ka vdek pëshortja, jeni martu të themi në një moshë relativisht të re, në moshë... I edhe keni punuar në një vend pune. Po. I dhe martu në vitin 1973, atyre kur edhe fillova që e mora vendimin për simsus. Dikur në moshë 21 vjeçare e bja. Shoqa ime ka fillu punën shumë bon, por punote me gjysë normet. Se shkohet të terenit e kanë, si mbas ligje, nga ministria kanë me gjysë normet. Edhe në të ardhura, edhe në sigurim. Sigurim, nuk tyrë, po vjetë shërbimit. Nëse ti me këtë ligje në tash, do shme pas mas pakut 15 vjetë. Në 15 vjetë nuk mundesh me dalë, me nxjanë. Edhe mi për gruja jam i pat rrës 30 vite të punë. Aja fitoj pensionin, por nuk e gëzaj. Nuk e gëzaj. Ndiku një 7-8 muaj edhe ja mori jetën. Perëndia. Tash jetoj këtu me nipen, me nusën e nipet, ata kanë fëmijë, atyre jetojmë së bashkuat. Vllai jem ka ikë në Amerikë, te djali tjetër, pse i disgruaj edhe ati, para një vitit, ta mëndë një vjet ka, që i ka vdekë, nuk e kishte për qef më shku, po e mori, që ka dhe vajzen edhe djali e një, e mori në dashkuaj. Po nishe me pa në vizitë, dikon në muajin gosht. Amerika përplesje shumë shtirë. Për të rishtë e mirë. Ai që do me punu, ka punë. E përplesje. Pak e fështirë. E fështirë pak. Të kishin mundësi të themi ta këteni kohën mbrapsht, çfarë kishin ndryshuar në jetën tuaj? E si mas mësive, ishe me nërgjësru shumë, po s'ka mësi njerë ju nërshmë. Qarë ju këmet më rakë që se keni realizu një jetë? Tash për gjë. Kreti kam realizu që kam pas dëshirë, ma e sa kam pas mësi. Tu i falenderu prindve edhe vlajtë, edhe ta më kanë nimu shumë. Sigurisht. Cilën nga dita kishe vequ si ditën më të gëzuar në jetën tu? Ditën më të gëzuar kur kam diplomu, kur e kam marrë diplomën e shkollës normale, edhe zakonisht kur martohet njeriu. Edhe mandej kur fillon punën, ditët më të mira. E një ndër ditët më të vështira? Ditët më të vështira për mu, tregova.
tërgohen të vitin 2005. Edhe pse shkoha, në Sukobin, më duk të vedi i tepër, pse ika. Edhe pse kërkosh nuk të ngurgja, por mu më duk të vedi i tepër. Edhe më duk të se krejt banor të Sukobin, s'pëm qyrin mumëre, pse mërë qalë, qalë bon, pse arë kë ka, në ta vite ade, që du nishe pak edhe i vjetër, a? Por, fatit, që ashtë të ishte. Kujt i keni poshtë të thejme një falenderim, diku jemi ka funi e emisionit, kujt ishi falenderu por veç prindrëve të cilit ishin iniciator që të shkollohen? Si mas mëndimi te, i falenderohem shumë, jo vetëm unë, por edhe tjerët intelektual të mënë smalit, po dhe të lëqinit Kosovës. Pse atje kena marrë diploma, kena marrë një horit pri atje, edhe kemi ardhë e i kemi lëshu në vendin e vetë. Kështu që falenderoj shumë në atë kohë, në kanë prit mirë, në sinë zanë, ishim por prit në kanë profesorët të mirë. Gjdo nevoj që kishim edhe në një moshin edhe ata, se nështë ta u vënoshin tollat me nartë, se në kena... Kanë pasë mirë kuptim. Po, unë kam, unë po të gjithë gati ne, kena banu në konvekt. Mirë po, ishte regullat e shtë kur me pritë, që mi pagu. Mirë po, nështë ta u vënoshin, edhe ne në prendoshin, por edhe në ndimoshin. Kanë qenë dy primalit zi, njani ka punon në bibliotek, Pavle, këmë tha, edhe shoqa ka punon si edukatoresh, Maria, ata edhe i kanë pagu, dhe i racineve në kanë nërë të ollat për i shpis. Atëherë në jo kanë akthy. Shumë i falendore. Ishtë një punë shumë e madhe. Sot nuk ta banë kush atë? Kjanë të rravë. Sa të nuk da banë koshet. Me qenë se emi të Kosova, mu kujtua ajo periulla e viteve 81, që ka pasur shumë për ndjekje politike, shumë nga mesim dhënësit edhe janë burkosur, janë lërguar nga puna. Këni qenë jo ndoshta ndonjëherë në shënjestër të ati regjimi? Ja. Nuk kam qenë. Por... E mba një mend të atë kohë, si e keni përjetu, me qenë se ju se keni përjetu në lëkurën tuaj, por... E mba një mend shumë mirë, se ishë majtë me arsimtarë, profesorë, të mësusë të seminarë. Në të bajraket ishë majtë seminarë. Edhe të kanë qenë prej komitetit qenërori që pëdjun, edhe të i kanë klasifiku njerëzit. Kjo e banë, kjo e zbanë edhe e kanë marrë atë vendim. Por, nuk e di ka qenë koha asisoj, për e sa tem që kanë vujtë shumë, kënë tortë, kanë vujtë. Në dërshë mënyrë psikike, po dhe financiare, të gjitha. Qëfar ju kishi, them, rekomanduar mësuesve të rinj, prezave të rinj të cilat i pret ditari dhe një jetë e bujshme për pare. Një mision i shenjtë. On kishe me i propozu një që ata të kenë vëndet punet më spare, po s'pa të vëndet punet, me e dash profesionin e vetë. Unë tasë, unë e kam dashë që në klasë parë, se mishë duke me një madhë, diqa mësus. Po nëse nuk e dënë profesionin atërë, ka të ka, që të kotë. Me nëzënë zotë në punu, nuk duhet me qërë të arënët personale, duhet me qërë se qka qëtë, që farën po atërë qëtë. Pse fëmiu nuk ka fajmëre. Fëmiu qëtë jë thëtë mësusin një atërë, të është pak ma në ryshe, por në kohënë të përpashme, që i ka thëmë mësusin, ka kënë? Liqë. Sa ka ndryshuar në atë aspekt? Raporti mësues në zanës? Kanë rëshusha. Pse? Në këtë ko,
si do mos tash kohët e fundit, guzan, as ti për tatës, të ta me ra jo se jo, pas mi për titëm jo, në zanësi, në guzan, a i ka shumë më drejta se na, unë dhe i respektoj e ta, pre, na mirë në vesh me në zanësi, dhe pse jo në zanësi të vecër, mirë në vesh, ku me shku, qa me bat, mirë në vesh, e shumë ka ndryshu. E për para ja, i ku i për tit njëherë, se ra si kena, as për para, nuk e në ra, nështë ta ka pas dikur si ka ra. Unë për vete, tham ja. Nuk më mërë mendja, nështë ta dikur shtë shdelë si dhe mund ka ra mërë, por... ja, kanë qenë ma, edhe prindit nëse i ke thamë prindit, e ka besu prindi, që me të vërtet, fëmiu ti ishte i fajshë. Por sëtë nëse i thu, ja, fëmiu jam nuk e banet punë, nëse e ka bo. Atë gabim ose diska ti. Mesaj, kishe me dhanë që të punojnë. Punojnë sa ma shumë në zemë, se aty është puna të në. Aty shijet puna e çdo mësuesi arsimtari apo profesori. Se kur të rrish me një që e ke mësu diçka, ty të rritet zemra, umër, kjo ka doktor ose ke mjek, në fakt, kjo ka mjek ose profesor ose ingjiner ose diçka, ty të rritet zemra se ka dalë prej dorëve tuja. Është brumi. Ashtë. Ashtë. E kështu që unë kisha me dhe mesazh që të punoj sa më shumë. Para vetëm 100 viteve, këtu në këtë fshat, kanë qenë më shumë se 40 mullin, kurse sot në mill, por edhe në zonë të gjërë, në funksion është vetëm mulliri i familjes Velić. Dikur guret e mullirit janë rrotulluar në fshat pothuajse ditë e natë dhe gjatë tër viti, kurse tani ky mulli punon vetëm gjatë dimrit dhe ata vetëm kur bjen shi, i cili e sjell ujin në lumin e millës. Të rrava janë familjet të cilat mbajnë edhe bakti, shprehet e bashkëbisetuesin. E dim që fshati Mill ka qenë i njohur për mullin për bluarjen e misrit. Si e mani men ju këtë fshat? Unë këtë fshat e muaj men që këtu kanë qenë shumë mullin. 40, 50 mullin kanë blu me ujë në gurës. Dhe sa kure ishte pa omarën në për tytat që shkanë për ullqen. Por, kush ka pas mullin, ka qenë fabrikë. Këtu kanë qenë 2-3 vlaze nëse kanë pas një mulli. Mm-hmm. Mall nuk i ka taku e që ka marrë mullini. Do thot, aq ka qenë profundit? Aq ka kenë në za mullini në të kopë, se kanë erë krejtë kranjanët me blu, ju nullë mallit të fani, ne i thomë leqet e krajs, po ata kranjanët i thojnë leqet e milës. Tërsh. E pse kjo më halë tu si tiret? Kjo më halë që vetë kranjanë, mala kranjanë. Mm-hmm. Pse të partë tonë, mm-hmm. Parë to nuk matë, men a ka 300 vjeta, 400 që i kanë nërë për i krajet, mm-hmm. Këto. Edhe kanë zënë men to. Mm-hmm. Edhe këja sët e tutje quët, pala kranjanëve. Do të thotë dikur rreth, hajtë të thebi 20 mullin, a funksionon sot do një? Sot funksionon vetëm një në fëmijet. Mm-hmm. Edhe atë kur ban uj, kur këbin shinat, ban uj, mm-hmm. Edhe a ishë mullini i Skender Velićit. A i blunë. Kur ka ujë, kur s'ka gjatë verës, nuk ka, se ujë ishtë i marë. Mm-hmm. Po sa merën këtu tash me mbjedhjen e misrit? Po dhe mosit asë një kërkoshet që të në këtë fshatë. Asë grunë, asë kalamas. Vetëm nëse mjellin, vetëm për nevojët veta perime, edhe i mojnë frutat. Po me blektori, të themi, me majtën e baktive, me... Me blektori, nështë në krejtë këtë fshatë janë 5-6 lopë. Ose ndë një shpi ka 4-5 dele, jo ma. Po pse punojnë gratë, punojnë burat, qëfar është të kje? Punojnë, edhe ja kanë gjithë të rezin vedit. Ja kanë gjithë të rezin vedit, shto që ma mirë ishë me nëjë se sa me punu, pa ka një herë, thoi. Por unë e thamë të kunder, do të me punu, ma të eper, se me nëjë. Punë natë e ditë, por të është, ashtu e kanë para po ata dhe, Fshati i Millës është një fshat që kanë nxjerrë shumë intelektual, mësues të denjë, arkitekt, mjek, profesor e shumë persona nga lëmitë ndryshme.
unë dam nga kjo familje bujare e mikpritëse me mbresat më të mira, edhe pse një ditë ftof dimri, në një lartësi mbidetare goxhat e lartë, fjalet bujare të këti zotriu ngrohen zemra tona. Akuma po mbizotron ajo me çfarë karakterizohet populli shqiptar. Mikpritja në rend të parë.